Ndonjë shkruar në Shqip si grafiti Kosova Pampurat. Ka edhe në sërbisht si Ubi Serbina ose Ubi Serbie. Por nuk mungojnë as ato në anglisht si Kosova is Albania ose edhe Fak Delie. Këto grafite të dyshimta u shkruan të djelen në zhveshtorën në shkollës uglarit të Graçanicës ku mësojnë vetëm nxënësit serb. Këto u thyen edhe dy xhama. Ky zhvillim ka shqetësuar kryetarin e bashkësisë lokale, Serxhan Zhivković, i cili tha se diçka e tillë nuk kishte ndodhur më herët në Uglar. Kjo është për frikësimin e popullit dhe fëmijëve serb në këtë enklav të vogël. Këto shkrime kanë kaluar gjithë kufit. Ne tani duhet edhe t'i presim fëmijët që ta përfundojnë mësimin sepse nuk kemi kur farë mbrojtje. Edhe prindrit e nxënësve thanë se janë shqetësuar. I kam dy fëmijë që ndjekin mësimin këtu. Si prind jam i shqetësuar jo vetëm për grafitet, por për gjithë situatën aktuale në Kosovë. Unë nuk e di kush ka shkruar, por kushdo që e ka bërë është e turpshme. Çdo gjë është menduar mirë, frikësimi dhe largimi popullatës serbe nga këtu, kështu edhe mund të ndodhin vrasje, siç ndodhen edhe javë më parë. Në shkollë nuk deshën të flasin, me arsytimin se drejtori është në seminar jashtë Kosovës. Interesim për grafitet shfaqen edhe disa ushtarë të KFOR-it që u panë në vendngjarje. Këtu ka dalë edhe policia që sipas zëdhënësës Flora Ameti po heton në rastin. Me grafite që kanë përmbajtje antiserbe u pa të jetë shkruar edhe muri i postës në Uglar. Shkrimi grafiteve me motive etnike ishte në mod në Kosovë shumë kohë më parë. Kjo dukuri sikur është qetësuar që disa vite, por prillën e kaluar shkolla Pandeli Sotiri në Plemetim të Obiliqit ishte mbushur me shkrime antishqiptare. Njëra ndër to thoshte Kosova është zemra e Serbisë. Në dhjetor të vitit kaluar, edhe disa mure të shtëpive shqiptare në lagjën e boshnjakve në Mitrovic umbushën me kësi shkrime.